Përshëndetje tonëve, këtu jena në bar të une. Po ik, hatë më. O ka i vjen barë me dalë kamerë, sot dojnë me lujtë këta, dojnë me shëtu dy topa, e kena edhe dy targeta. Nel dojnë me qitë, tash i të regoj une ku dojnë me qitë, mundësisht tash me më gjiru dikush të i qitë ato atje. Që të jena këtu me një shtojnë, atë i kohet, edhe këta në gjinë si kur din me lujtë futbol. Po shkojmë nel, tash hatë me neve lëkë. Opa. Re, re, shë të re. Mirëzuksi, hadë Einsteini pari. Unë i dyti. Qërëni ju tonë biciklën e Einsteinit. Ka dole, ka dole, ka dole, ka dole. Që ku është target atje? Cilën pedon? Qëto që duja, qëto që tu? Cilën doni. Hadë. Jo. A, ka dole veç më sungut. Dy shyta. Bravo. Bravo Einstein, që është? Ku? Edhe dy shyta i kije. Një e kështë. Jo, jo, ja, që ato heke, që ato le. Edhe dy shyta i kije. Me cilën top pëta donë më mirë. Fritash. Fryë. Okej. Du me thonë 4 shyta një target. Kush pëta një dy ti tash? Që jam angjë. Hate Hamza. Paloj që ato shpejt në elë. Paloj, paloj. Tash Hamza. Hamza, që për mendojnë ti, me sa shujta mund është mirëzu që ato? Zdi. Hajde, provo. Që të ashtë topi, ose atje në zidës se këtu. Ose në gjëmë atje. Ndreqen pak ma drejtë, që se dënë? Ha? Edhe dy shujta i ki, shko dikush mere që të dy topa, edhe dy shujta i ki, hajde, hajde shpejtë. Që edhe dy shujta i ki, Hamza? Hade, hade, hade. Ska emocione. Aj. Hade se sta kopi që to. Hade këta tjetër ta shmijo. Ja, nuk ka me hile. Që, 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 që. Erdzoje. Erdzoje, hade edhe një shyte ki. Hajt për jetë. U kry. Meri topat edhe kushë ta shrenë, ci baca. A e ti në venë. Hajde. Ndreqja to. Hade ti... Tjetëri, vazhdo tash, 4 shyta, du me thonë, Hamza edhe Blendi e ka një të rëzume. Hamza e ko pak me hile, po janë gjejmë. Hajde, hajde. Hajde. Bravo, bac. Ej, ej. Për Barsen, në kontratën do është më shkru. Hajde. Messi, Messi, hukë këtë ullë. Edhe 2 shyta, hajde shpejt, edhe 2 shyta, hajde, hajde. E e gati tash. Edhe një e kjetje. Unbelievable. Headshot. Ma nelt, ej, ma nelt. Qërë kjo Hamza po mbron. Hade, që? Që se përja fut krytë të ndë dhe për të... O, i shla, jo. Bravo, bravo, bat, bravo. Bravo. I vojnë. Që hade Loki? Hade Loki, kena besim të ti. Ronaldo. Uha. Një, nejse, mirë. Hade tjetërën, shko mërë që topëm za. Bravo ej, headshot u konë kjo, ha? Headshot! Kjo ke i treti, shu ta i dyti? I dyti, edhe dyki, hajde. Hade, hade! Hade. Që? A, bat. I dyti, edhe dy, ha? A. Që që? Ajo mune tash, ha? Ku, mbaj shta. Mbaj shta shërë një Ronaldo, Messi, Neymar, Suarez, në një butore. Ibrahimovic, Azardi, krej, një venë. Ej, që të pashishë në tjene, shkër, shpejt. Shko. Nga blet. Shërë një këtë treke. Që së zërë? E që në omërë?
A do një qytë me një shytë atë që shdoni? Që e thetu? A do një tri herë ka një? A do një dyjat me një shytë atë që shdoni? Që shdoni? Këtë e këtë e? Që shdën dhe? Që e shtu pak. Jo që e një tri nuk ju kujtohet kjo Roberto Carlos për gjujteve tira diku viteve fillim 2000-ave se fund 90-a. Kur e merë topin e ndreqë këshu. E me largohet. Edhe e jep gol, po tash unë e dështoj. Zumirati tash ato atje lirish. Po po. Oh, e atë shu. Pare, e. Ronaldo jalë shumë i Kosovës. Du me thonë, edhe i shytë e kena e. Shtë edhe një shytë. O petë me ndreqë si Roberto Carlos. Ta shtë tri shyta deshtim. Zumirat atje. Përpaka, që se prek i topin, kur se prek i topin e që përpaka, kama që topin e që e që e tërim? Sa, a është topi e? Heket. Po me shtoj e? Heket. Po me kërë a hin? Jo, më në heket ato. Se është i letë, zbën ato. Ta shë këmë në argu pak, po s'ko dhe. Po më rishu të amë. A më rishu të kërën e kapi mirë dytën. Tu e varat vetën, ka dalë e varat vetën. Loki ti fitus del dhe se asina, a? O, në, në. Ti, a? Du me thonë nëse erdzojnë, apo më gjerën mua? Po, po, a, ty për gjerën. Nëse erdzojnë këto, finali me ty, a? Po, me mungë. A, dhe bëshmi, a. Kuk! Në! Edhe ka fitu Loki. Ky, erdzojnë. Hajde tash, në me rritë targetë, në elë do në me bu, më në. Jo. Qërëni tash këtë target. Bravo. Tash nëse fiton edhe këtë gar, tash e kena target. Qëtu që? Du me thonë, zidi oso... A oso une, ajo ma i gotë pak une. Pak jo ma i gotë. A një shtani një kena nëllë për topa. Kush është i pari? Hamza. A do në veç me qatë topa? Hajde, Hamza. Shumë, tom. Hajde. Rëjë po mi... Po mi zanë molat. 4 shujta i ki. Asa diçka? Haj. Ka dole njo, ka dole, ka dole, mos zbutin. Tash pak ma nelt, pak ma djath. Prit ju kapi që shtu qe, komplet. A, haj. Nuk, ja, ja, edhe 2 shujta i ki, hajde. A, pshem me qëta po shkon ma mirë. Qe është ma i letë? Që nuk është target ajo? Hajde. Hajde njo, tash! Aaaa, kush është i dytit e të vazhdo në meni herë? Tash e kem fitusin, fitusi i roundit par, a do të ketë, a do të jetë edhe rundi dytë i tina. Hajde. Që kjo kje si Sergio Ramos, a ju kujtohet ajo para një 4-5 vjetëve, aso u kun? Kure pat fry, hajde, a do në piqa tytë, mos i ki lërgë? A, ma nëllë, ma nëllë. A në shtane u lullë? Po, dikush po. Vesh boba këtu e. Vesh blendi, blendi e ko. Blendi. Për pak e. A u kryna? A, ja, edhe një e kia? I bram që duhe. A, dhe tash? A, për pak e. Tëna une, tëna vjen blendi në fund. A një shtojnë në fund vjen. Loki, ndreqe si Roberto Carlos. Kure ka, ka ndreqe. Po, i qëtë kom të kështu. Edhe ka, që ashtu. Dreqe që... Aja, e në gjini ju ku shkonë Roberto Carlos, a e di? Kukku! Ma miro me këtë... Mo, Hamza, mo! Hajde! E atë tri shyta!
Dere që tash kërkosh asë një pik nuk e ka. Ton ditën jeni të lujt me top. Me bo unë me rëzuna e njo, mytën i vetën. Së unë s'luj, s'ku... Qa ke që kjo? Einstein? Hajde edhe njo, Loki. Ndre. Hajde tash une. Hec piktuhi. Nëse më se aprish Einsteinit biciklen. Shkojmë tash me pas që shërë të rëtohë. Alo! Arë me cërë të po kini qëtë me rëzutë? Me të kushin. Gjëni, mësoni. Vizion e në të më të këtë. Dhe të në vendin kërë bëtë për to. Mësoni, jënë gjema. Manek, manek. Shkojmë, shkojmë, analogi. Analogi, manek. Ja, dy që shpo do këtë të pëgjurë të shumë neta e shumë paka. E dhe një! Qërë? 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 Ma biti ty me që të tokë morë burë. E kom edhe një shëtë? Po, sto, sto! Ma se ma biti me këtë shëtë, me këtë... Gjallë, gjallë! Roberto Carlos! Roberto Carlos! Roberto! Po një pikë një aftanë, nëse bredi nuk e cilona se një pikë që a fitusi. Shtojni, a do të ketë? Jo, qaj nuk është target. Një, kur gjo heq? Dy, kur gjo heq? Mosun gota i shtajn? Tri, kur gjo heq? Tri, bro. Katër, bro, unë a i shtajnë në finale. Në finale keme shku në ti. Bro, a i shtajnë. A du t'arë shru vendin e parë? Ja. Më kanë kote emocione, te. Kemë shpresa me fitur. Roberto Carlos duhet një drejtë stopin. A do një me t'pojnë a me dyte? A do një me dyte? Ja, pro ishte Roberto Carlos. Fanderi që e shiku që t'vido. A do një dhe tjetërën? Fanderi që e këni këshirë që t'vido, më duhet pak më ullë, dona me vazhdu me qësi challenge-a me top. Pare në rëndë dhe ka fitu kjo. Finalin e në ditë në dhe ku fitu. Së shpeti. Se shpeti, ja, në shtojni me do ideja treja, se që t'ideja... Me përparu. Me përparu, po do në edhe shijemi të nashme. Shijem.